Hana, vajza e Loredanës dhe Mozzik, feston ditëlindjen e saj të katërt. Nëpërmjet postimeve në rrjetet sociale, ish çifti ka uruar me disa fjalë të ëmbla vajzën e tyre. Për ditëlindjen e Hanës, Mozzik ka zgjedhur një foto nga minutat e para në jetën e saj, ku reperi shihet me lot në sy bashkëngjitur me shkrimin: "Sot 4 vjet më parë më ke bërë njeriu më të lumtur në botë. Faleminderit." Por një foto të rallë ka zgjedhur edhe Loredana, e cila ka emocionuar me fjalët për Hanën. Kundër të tjera përmend edhe Mozzik, duke thënë se nuk e di nëse vajza i ka ngjarë asaj apo reperit.